Kërkesa e protestuesve është ndërruar në një thirrje të madhe, por edhe në një mjet sulmi që presidenti Donald Trump do ta përdorë ndaj demokratëve, ndërsa i portretizon ata si të butë ndaj krimit. Përkrahasit thonë se nuk bëhet fjalë për eliminimin e departamenteve të policisë ose heqjen e të gjithë buxhetit të agjensive. Ata thonë se është koha që vendi të trajtojë problemet në polici dhe të shpenzojë më shumë në fusha që i duhen komuniteteve. We've seen this with the opioid crisis. E kemi parë këtë me krizën e opioideve. U krijuan përgjigje të bazuara jo tek policia ndaj krizës së opioideve, për shkak të kategorive që u ndikuan nga kjo. U gjetën mënyra për ta bërë atë një çështje të shëndetit publik dhe jo një çështje policimi. Presidenti Donald Trump dhe fushata e tij elektorale e shohin shfaqjen e sloganit Defund the Police si një shkëndijë mundësie të shfaqur gjatë një momenti sprove politike. Përgjigje e presidentit Trump ndaj protestave është kritikuar gjerësisht. Por tani mbështetësit e tij thonë se slogani i ri mund t'i bëjë votuesit, të cilët mund të kishin qenë simpatizantë të protestuesve, t'i largojnë një ide radikale. Ekspertët e drejtësisë penale thonë se ka mënyra për të zvogëluar të paktën buxhetet për zbatimin e ligjit në disa qytete të mëdha. Asking very hard questions. Duhen bërë pyetje shumë të vështira në lidhje me buxhetin tuaj lokal, shtetëror dhe të sigurisë publike. Pse po caktojmë kaq shumë fonde të tilla? Kush i negocioi kontratat me sindikatat? Në qytetin e New Yorkut, kryetari i bashkisë Bill de Blasio tha të dielën se qyteti do të transferojë fondet nga Departamenti i Policisë së New Yorkut drejt nismave rinore dhe shërbimeve sociale, duke ruajtur ndërkohë edhe sigurinë në qytet, por ai nuk dha detaje të mëtejshme. Në Los Angeles, kryetari i bashkisë Eric Garcetti u zotua të ulë deri në 150 milion dollar fonde që do të ishin pjesë e një rritjeje të planifikuar në buxhetin e Departamentit të Policisë. Një antar i këshillit të qytetit Minneapolis u shpreh në Twitter të njëjtën se qyteti do të rishikojë në mënyrë rrënjësore përqasjen ndaj sigurisë publike dhe shërbimeve të urgjencës. Presidenti Trump u shpreh se nuk do të ketë heqje të fondeve, nuk do të bëhet çmontimi i policisë sonë, nuk do të ketë ndonjë shpërndarje të policisë sonë. Jo, nuk e mbështes heqjen e fondeve për policinë, i tha të hënën ish-nën presidenti Joe Biden kanalit CBS News. Unë mbështes kushtëzimin e ndihmës federale për policinë, bazuar në faktin se ata përmbushin apo jo disa standarde themelore të vendosmërisë dhe ndershmërisë, dhe në fakt janë në gjendje të demonstrojnë se mund të mbrojnë komunitetin.